Për disa minuta pastrimu u mbushën 5 qese me mbeturina. Këto mbeturina dolën në dhe për rreth oborit të teatrit në Gostivar, qendrës për kulturë dhe shkollës fillore Ismail Qemali, por edhe një objekti kolektiv banimi. Në aksion u kyçën të gjithë të punësuarit e teatrit, të cilët thonë se kjo nuk është hera e parë që zhvillojnë aktivitetet të këtilla. Drejtuesi i këtij institucioni, Suleman Rushiti, theksoi se simbolika e aksionit është të përcillet mesazhi se siç i mbajmë të pastra oborët e shtëpive tona, ashtu duhet cilëmi edhe me hapësirat e tjera në qytet, sidomos ato publike. Nëse ne të gjithë do të kujdesemi mos hedhim në radhë të parë, domethënë mos i hedhim në vende jo të posaçme, atëherë mendoj se nuk do të kemi më nevojë për të pastruar. Pra, fatkeqësisht ne në këtë pjesë ku kalojmë çdo ditë, gjithmonë përballemi me bërllog i cili hidhet, sa po pastrohet të nesërme në përsëri hidhet, njëkohësisht me këtë aksion dëshirojmë që të thyrim pak ndërgjegjes të gjithve, që bërlogun të mbajnë 5-10 metra pak më larkë. Si institucion kulturor, pra ne kemi për detyrë njëkohësisht që të bëjmë një lloj thirrje, sepse edhe pastërtia është pjesë e kulturës jetëson. Pra, na vjen keq që për rreth institucionit kulturor nuk është pastër dhe nuk i ngjan një institucion i tillë. Prandaj e bëjmë këtë aksion, ne do të vazhdojmë her pas here dhe çdo ditë që aty ku shohim bërllog të pastrojmë. Falenderoj edhe juve mediat që përkrahni, që ju sigurisht bëni thirrje të vazhdueshme, nuk është se këtë e bëni vetëm për rastin e këtij aksioni, por mendoj se është urgjente që të përmbahemi nga hedhja e mbeturinave në për ambiente publike. Aksioni ka qenë iniciativë etanake teatrit, i cili duhet ndiqet edhe nga institucionet e tjera. Rushiti tha se ata nuk janë institucion që zgjidhin problemin, por mund të dërgojnë vetëm mesazhin për ngritjen e vetëdijes tek qytetarët, që qyteti të mirë mbahet dhe mos hidhet mbeturina vend te pa vend. Bërllog hidhet gjithandej. Ne shkojmë në piknik në përmale, shohim bërllog. Do të thonë, gjithë se cili prej nesh bërllogun që e bën mbas përfundimit piknikut, mendoj se duhet ta marrë me vete. Në për rrugë, në për parqe, gjithandej. Do të thonë, thjesht është një lloj kujtese që të hidhet bërllogu në vendet e posaçme. Aksioni filloi nga hyrja e teatrit dhe më pas vazhdoi pas objektit të qendrës për kulturë, ndërsa përfundoi tek pjesa nga bulevardi kryesor, ku e ka njërën nga hyrjet e saj shkolla fillore Ismail Qemali.